The Cody. Disa här när Koranen familjärt, den disa ajet är suret en dröshme, när është bërë e qartë në mënyrë të prerë dhe qartazi, se dhënja zakatit është obligim dhe farz, si që njët në terminologjin fetare, dhe në një për i këtyra jetëv, Zotë i Fuqiplot thëtë, merë nga pasuria e tyre zakatin që t'i pastrosh ata dhe t'u abegatësh pasurin atyre. Po ashtu edhe në hadithet e Muhammedit alayhi salatu wasalam, në disa hadithe, në mënyrë të prerë dhe qartazi në është bërë me dije se zakati pra është obligim, edhe jo vetëm obligim, për është tyllë dhe kondit e fesë. E rëndëm, ai njeri cili e respekton konditat dhe shtyllat e fesë, meriton të quhet fetar i mirëfillt, dhe ai i cili nuk i respekton këto, jep të kuptohet se ka përgjegjësi para Zotit fuqiplot. Nga se Zoti në një ajet kuranor thot, ata të cilët e grumbullojnë orin dhe argjendin, e nuk e japin zakatin e tyre, ju tregon atyre se për ta do të ketë një dënim të dhëmshëm. Nga ky ibadet synohen përfitime, urtësi dhe dobi të shumta. Ndërto është edhe vetë çështja e atij personit i cili jep zakatin, e që në rëndom na formohet një besimtar me disa virtyte të mira që do të ketë larg kopracis, larg egos, larg dashurisë të pruar të ti për pasuri, larg robrimit të vetvetes të ti në çështje materiale, dhe në anën edhe të ati që e merë ka përfitimin nga se edhe ai përveç që plëcot i nevoj materiale ti, në të njëtën ku ai edhe e fiton një simpati dhe një dashuri edhe për pasurin e vllaut të ti besimtar, e kurse si nuk e gjelizën ati që ka, sepse me shtimin e pasurisë e tjetrit, përfitan edhe vet i varfri. Mirë po, ky badet nuk bie mbi supet e atyre të cilët nuk i kanë plotësuar kushtet ose nuk i kanë mundësit për ta kryer këtë adhurim. Për këtë arsye dhe juristët islam kanë thënë se çdo person i cili plotëson këto kushte, ai e ka edhe obligim për ta dhënë zakatin. Ndër ato kushte janë që ta arrijë nisabin ose kuotën e caktuar, e që është tjetë vlera pasurisë e ti mbi vlerën e 85 gram ari me matjen tonë bashkohore. Po ashtu ajo pasurit e kaloj një vit nga arritja nisabit, nga se zakonisht njëherë një vit nuk është stërn garkes për ata cilët kanë mundësi me dhonë zekatin që të dhonë një përqindje të vogël të asoj pasurije. Po ashtu edhe kërkohet që të jetë të pritë nga nevojat elementare të ati njëriju. Pra, mështë ketë nevoj për vend banim, mështë ketë nevoj për gjera ushqimore, mështë ketë nevoj për shkollimin e fëmijëve e të ngjajshme. Gjithashtu, duhet jetë pra të pritë nga nevojat e ti elementare dhe të jetë e pastër nga borxhet e njerëzve në tu. Nga se nëse ai person ka borxhe, fillimisht duhet ta eliminoj borxhen e ti e pastaj ta eliminoj borxhin që e ka në raport me Zotin fuqiplot. Pra, ata personat të cilat i plotësojnë këto kushte e kanë obligim, duke shtuar edhe kushtin e fundit që kanë përmend dietarët, e se të jetë pasuri profitabile ose fitimprurse. Nga se nëse ajo pasuri nuk është profitabile ose nuk është fitimprurse, atëherë dhënja e zekatit do të ngarkënte atë person për mbajtjen e asaj pasurie. E pasuria që shkon duke shtuar dhe duke rritur, edhe nëse jepet diçka prej saj, atëherë ndëm nuk do të jetë stër ngarkesë për besim. Mallrat në të cilat obligohet zekati janë zekati në ari, në argjend apo në kartmonedha, në valutat e sodit që ne i përdorim, pastaj zekati në mallrat të tregtis, zekati në fruta dhe të mbjellura, zekati në shtazet të buta shtëpiake, po ashtu edhe zekati në të ardhurat nga fabrikat, punëtorit, industria, qiratet ndryshme që sot njerëzit punojnë,
me artizanot dhe profesione të ndryshme, e që normal për se cilën juristët islam kanë dhënë mendimet e tyre se si duhet të jepet. Sa i përket orit dhe argjentit, çdo person i cili plotëson kushtet para prake që i përmenum, pra të arrijë nisabin e caktuar 85 gram të jetë ori i pastër, të kalojë një vit, të pritë nga nevojat elementare të jetës së tij, ai e jep 2.5% ose 1/14 e asoj pasurie. Po ashtu edhe tek argjenti japet 2.5% nëse argjenti e arrinë nisabin 600 gram me motjet tonë bashkohore. Gjithashtu edhe duhet të jepet zekat edhe në mollrat të tregtisë. Tregtarët duhet të kenë parasysh se vetëm e bekojnë pasurinë e tyre edhe Zoti i Madhërisht do t'u japë edhe më shumë bereqet atyre kur ata e pastrojnë pasurinë nga hakujt e varfërve dhe skamnorëve. Tregohet se një sahabi Sumretu bin Gjundub radiallahu ta'ala anhu thoshte pejgamberi alayhi salatu wassalam na obligon të ta japim zekatin në çdo pasuri të cilën e përgatitëm për shitblerje, pra për mall të tregtisë. Mirë po malli të tregtisë kërkohet pra që të krahasohet me orin dhe argjentit nëse vlera ti është 85 gram, japet 2.5% e ti. Po ashtu edhe të shtazët japet tek ai person ose ai fermer i cili numrin e krerve të lopëve ka për shembull mbi 30 ose numrin e deleve ka mbi 40 e ka obligim që të jep zekatin e tyre. Gjithashtu, sa për fund e kisha përmend edhe të ordrat personale që janë qoftë prej qerave të ndryshme, qoftë prej pagave të ndryshme, qoftë prej punëtorive, prodhimtarisë e gjërave të tjera, të cilat po ashtu shumica juristëve islam mendojnë se duhet të krahasohen me ori dhe argjent dhe nëse vlera e tyre arrin në 85 gram, japet 2.5% e saj. Gjithashtu edhe të mbjellura dhe fruta. Të gjithë ata bësh dhe fermer të cilët kanë fitim nga të mbjellurat dhe frutat duhet të japin zekatin e tyre, nga se Zotin Kur'an Kerim na ka thënë se jepni zekatin a dit kur i vjelni apo i korni ato. Andaj dhe duhet të japim zekatin nëse ujitet me mund njërzor, japet 5%, e nëse ujitet nga shiu, jo me mund njërzor, japet 10%. Dietarët bashkore edhe këtu kanë thënë se bujkun këtë ras duhet të hjek shpenzimet e ti që i ka, që i ka bërë në mbjellin e asaj toke, edhe vetëm në atë pjesë që është fitimi saj, të jep pro 5% ose 10% të saj. Se ku duhet të jepet zekatin a ka sharuar Zoti fuqi plot në kapitullin e Teube, në ajetin 60 të saj, ku thot se vërtet zekati dhe sadakaja duhet të jepen për të varfrit. E i varfur në jurisprudencën islame konsiderohet ai njeri që pasuria ti nuk e arrin vlerën e 85 gram orit. Pastaj i numëran të vobektit ose të ngratit e që janë në gjendje dhe materon se vetë të varfrit. Për të përfituar zemrat të njerëzve që juristët islam mendojnë se kjo kategori tani nuk është aktive. Gjithashtu Zoti fuqiplot e ka numëruar edhe kategorinë atyre njerëzve që janë të zhytur në borxhe dhe në hallet e borxheve e që rëndom është shpërblim që t'i ndihmojmë ata. Pastaj edhe ka përmend Zoti fuqiplot për lirimin e robërve. E vrejm se Islami i ka dhënë rëndësi shumë të madhe lirisë së njerëzit edhe për atë arsye edhe përmes zekatit dhe disa shpagimeve apo kefareteve që ndohen që quhen në fikun islam ka urdhëruar që të lirohen ata njerëz të cilët janë robër. Pastaj ka përmend edhe kategorinë në rrugën e Zotit fuqiplot, e që pa dyshim është kategoria më shumë përfshirëse dhe më e gjerë në aspektin se ku duhet të jepet zekati dhe në fund e ka përmend edhe udhëtarin i cili është duke udhëtuar dhe mbetet pa të mira materiale. Për fund, kisha thonë se kompetent për mbledhjen e zekatit dhe sadakatul fitrit tek ne në Kosovë është Bashkësia Islame për shkak se zekati është obligim fetar dhe institucionit që merret me çështjet e fesë dhe parimet fetare është Bashkësia Islame Kosovës tek ne dhe zekati zakonisht pra jepet edhe për në rrugën e Zotit fuqiplot siç u përmend në ajet kuranor e Imam Merginoni, një prej dietarëve të mëdhëbit hanefi mendon se
Në rrugën e Zotit Voçiplot pa dyshim janë studentët dhe shkollarët e fesë, e të cilët mundohen të pregaditën dhe të bëhen kuadra për të aspjeguar njerëzve atë që është e drejt, atë që është halal, atë që është haram, atë që është farz e kështu me radhë. Andaj pa pik dyshimi se kjo çështje bie mbi supet e bashkësisë islame të Republikës së Kosovës.